Ju përshëndesim të ndëruar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Rikonstruksioni plot i unazës së plazhit në Durrës ka sjellë lehtësim për sa i përket trafikut të automjeteve në rrugën Pavarësia, por për tek këtij fakti projekti i zbatuar nuk e ka zgjidhur plotësisht çështjen e sigurisë së kalimtarëve. Unaza në shumë pjesë të saj është e privuar nga mbikalimet, ndërkohë që semaforët janë jashtë funksionit dhe vizimet e bardha thuajse të padukshme. Kjo ka bërë që jo rradhherë qytetarët të rrezikohen duke kaluar në këmb bordurën e lartë ndarëse të superstradës. Unaza e plazhit, një rrugë thuajse paralele me rrugën Pavarësia, mbart probleme të mëdha për sa i përket sinjalistikës rrugore. E ndërtuar së fundmi, në shumë zona të saj mungojnë mbikalimet, pjesë të domosdoshme këto të sigurisë rrugore. Jo rallëherë qytetarët e përshkojnë këtë rrugë duke marrë përsipër një risk të lartë për jetën, teksa kapërcejnë bordurën e lartë gati 1 metër. Ndërsa në shumë pjesë të tjera, semaforët kanë dalë thuajse jashtë funksioni, teksa vizimet e bardha ose janë zbërë plotësisht, ose nuk janë kryer kur. Bëhet fjalë për një lagje të mbipopulluar, kryesisht me banorë të ardhur nga shumë zona të vendit. Dikur një zonë thuajse e shkret, sot që nga Shkallnuri e deri në Shkozet, janë ngritur me mijëra shtëpi apo apartamente. Por për fat të keq, ky bum banorësh ecën në rrugë të pasigurta, për kalimin e të cilave, këmbësori duhet i bëj syt 4. Problemi bëhet akoma më impret, tani me nisjen e sezonit veror, pasi shumë turist nga Kosova dhe Maqedonia banojnë në shtëpi pas shinave, ose pas kësaj rruge nisur nga çmimet e ulta të qeras. Pavarësisht taksave që paguajnë banorët në ndriçimi publik në qytetin e Durrësit, mbetet një problem ende pas zgjidhje. Në mjaft rrugë të tij ndriçuesit janë të dëmtuar duke krijuar kështu probleme për sigurinë e qytetarëve, por edhe për qarkullimin e automjeteve. Le të ndjekim vëzhgimin e realizuar. Ndriçimi publik në Durrës mbetet një prej çështjeve problematike ende të pas zgjidhura, ndonse ky zë është pjesë e një prej taksave vendore. Pjesë e vëzhgimit të Adrianet këtë herë ishte rruga Mujol Qinaku, një prej rrugëve të brendshme kryesore të Durrësit. Siç dëshihet nga pamjet, në shumë pjesë të kësaj rruge ndriçimi për kalimtarët mungon. Kjo vetëm si pasojë mungesës së mirëmbajtjes nga ana e strukturave përkatëse të pushtetit vendor. Këtu ndriçimi i vetëm vjen nga reklamat dhe fasadet e bizneseve në dy anët e kësaj rruge, si dhe nga dritat e automjeteve që qarkullojnë në këtë aks nga më të rëndësishmit në qytet. Mungesa e ndriçimit publik, duke zhytur në errësirë segmentet të caktuara rrugësh në qytet, vështirëson së tepërmi lëvizjen e lirë të qytetarëve, duke rritur mundësinë për ngjarje të pakëndshme. Qytetarët dursak, si taksapagues të rregullt, meritojnë një tjetër standard shërbimesh, si dhe qytetarët e tjerë të vendeve më të zhvilluara europiane. Ndalesa e radhës e kandidatës së Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka qenë me gratë punësuara në biznesin në fason. Ajo është shprehur se Durrësi ka një shans për t'u kthyer shpresa dhe për të pasur më shumë punë. Duma teksa theksoi se do të punoj për një model tjetër më afër qytetarëve dhe biznesit, shtoi se Durrësi ka një potencial të vërtet për të dalë nga varfëria. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, takoi gratë dhe vajzat e një prej bizneseve fason në qytet. Duma u shpreh se Durrësi ka një shans për t'u kthyer shpresa e për të pasur më shumë punë. Nuk do t'ju them më jepni votën mua, sepse ato do bëni si ta ndjeni vetë brenda. Ajo që kam detyrën të them është që kemi një shans. E kemi bashkë këtë shansin sot të bëjmë dy gjëra të mëdha. Ta bëjmë Durrësin si që meriton një qytet që të sjell më shumë punë për fëmijët dhe për vetë ne me një rrogë më dinjitoze, dhe këtu unë falenderoj me mirënjohje biznesin që arrin të mbijetoj dhe në kushtet vështira. Kandidatja demokrate për Durrësin shtoi se qyteti dhe rrethinat e tij në bashkinë e re kanë një potencial të vërtet për të dalë nga varfëria. Duma tha se do të punojmë për një model tjetër, më afër qytetarëve dhe biznesit. Jetoni një qytet mrekullueshëm. Realiteti i një qyteti me port, realiteti i një qyteti me plazh, realiteti i një turizmi që mban gjithë turizmin e Shqipërisë, përfundon që të jetë më i varfër në përgjithësi se sa mesatarja e Shqipërisë.
nuk mund dhe duhet mbaroj ky skalvari që s'keni shpresë nesër. Kam ardhur me shpirt për ta marrë Bashkinë e Durrësit, për të pasur një model si ne, për të pasur një model me dashuri. Ajo që ju kërkoj unë është, hajdeni me mua në një projekt tjetër, në një tjetër qytet, dhe bëjmë me mirënjohje ndaj këtij biznesi dhe shumë bizneseve tjera, bëjmë një gjë që të nesërmen ta ketë më të mirë. Ajo mori mbështetjen e grave dhe vajzave të pranishme duke shpresuar tek modeli ndryshe i dumës. Shpresa vdes gjithmonë e fundit. Ne shpresojmë dhe kemi besim të plotë tek ju. E shpresojmë që çdo gjë të realizohet. Ne do të jemi gjithmonë pranë jush, tha një nga punojësit. Shpresa vdes gjithmonë e fundit. Ne shpresojmë dhe kemi besim të plotë tek ju. Dhe shpresojmë që çdo gjë të realizohet. Ne do jemi gjithmonë pas jush. Qyteti Durrësit pritet të ketë edhe një qendër të specializuar për trajtimin e fëmijëve autik. Bashkia e Durrësit është bërë pjesë e kësaj iniciative, e cila synon të ofrojë përkujdesje për 83 fëmijë autik. Ngritja e kësaj qendre u bë e njohur gjatë një aktiviteti të zhvilluar në mjediset e sallës së Këshillit Bashkiak në Durrës. Në kuadër të muajit të fëmijëve autik, Bashkia e Durrës në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Sigurimeve të Detyrueshme të Kujdesit Shëndetësor ka organizuar takimin me temë, së bashku të bëjmë më shumë për fëmijët me autizëm. Kryetari i bashkisë Vangjush Dako deklaroi se shumë shpejt do të ndërtohet në lagjën 17 një qendër sociale, e cila do t'i shërbejë këtyre fëmijëve për t'u ndjerë mirë dhe jo ndryshe nga të tjerët. Duhet të falenderoj deputeten Rodiana Spaju për iniciativën mbështetëse, gjithashtu edhe doktor Kristaq Hutun, me të cilët jemi në bashkëpunim dhe duam të përfshim të gjithë aktorët dhe faktorët e qytetit Durrësit për ndërtimin e një qendre në ndihmë të fëmijëve autik. Është shumë e rëndësishme që këta fëmijë të socializohen në jetën e përditshme dhe të kemi një gjithë përfshirje të tyre. Në Bashkinë e Durrësit janë të regjistruar 83 fëmijë autik. Autizmi mund të njihet te fëmijët, tek të cilët vërehet që shprehin komunikim edhe ndërveprim të dobësuar me të tjerët. Njerëzit me autizëm nuk kanë aftësi të kufizuara fizike dhe pamja e tyre është si çdo person i zakonshëm. Për këtë shkak është vështirë të krijohet më shumë dijeni dhe mirëkuptim për këtë gjendje. Detarët e vjetër janë mbledhur në Durrës duke i bërthirje çdo profesionisti të lundrimit që të jetë pjesë e diskutimeve dhe antarësimeve në shoqatën Adrion. Ata kanë bërritur në Durrës nga disa qytete të vendit duke evokuar historinë e lashtë dhe të re të detarisë shqiptare. Në takimu nënvizua fakti se flamuri shqiptar ka lundruar gjithmonë krenar dhe asnjë anije shqiptare nuk ka shkaktuar aksidencë në detet apo oqeanët e botës. Në mbledhjen e saj të radhës, shoqata e detarëve Adrion u ka bërë thirrje të gjithë profesionistëve të detit, madje jo vetëm marinarëve të anijeve të transportit, por edhe atyre të pilotazhit, rimorkiatorëve, peshkaregjave e të tjerë, që të mbledhen rreth këtij organizmi me qëllim fuqizimin e zërit të detarisë shqiptare. Detaria shqiptare, e cila rilindi fuqishëm pas luftës së dytë botërore, për fat të keq kaloi një periudhë të errët në kohën e tranzicionit. Sot, zëri profesionistëve të detit synon të japë ndihmën e gjithanshme të gardës së vjetër të marinarëve, me qëllim ringritjen e sektorit të transportit detar. Kurset detare që u hapën në shkollën e marinës së Vlorë dhe në Universitetin Shtetëror të Tiranës, studiuan dhe u përgatitën me 10% profesionistë të detit, si motorista, mekanik, elektricist, marinar, kuverte, nostromo, oficer navigator, inxhinier mekanik e tjerë, të cilët dihet të tyre i vunë në shërbim të anijeve me flamur shqiptar, duke lëndruar me to, në të gjithë hapsirën detare të globit. Jemi krenar për atë plejat detarësh të cilët me sjellje dhe hapsirë të tyre profesionale e drejtuese, përmes vështirësive të shumta dhe rreziqet panumërt edhe përpritur të detit, i dhanë një emër të mirë jo vetëm detarit shqiptare, por të Shqipërisë. Kapitenët e oficerët, inxhinierët e mekanikët, të darë nga shkolla tonë, bashkë me marinarët dhe pjesën tjetër të ekipazhit, kanë qenë detarë të aftë dhe të zotë, trime dhe sakrificës, besnik dhe të devoshët, të cilët me punën e tyre dha një kontribut të pashmuar për zhvillimin e ekonomisë të Shqipërisë të asaj kohe. Në takim, u nënvizua fakti se flamuri shqiptar
sidomos në vitet 60, 70, 80, ishte dinjitos në arenën ndërkombëtare të lundrimit, pasi asnjëherë një anije shqiptare nuk shkaktoi aksident në çdo det apo oqean të globit ku ka lundruar. Të rejat e medresesë së vajzave Mustafa Varoshi në Durrës kanë zhvilluar një aktivitet ku në qendër ishin përpjekjet që në të ardhmen të gjithë ne të jemi si profesionistë të mirë, ashtu edhe qytetarë të mirë. Vajzat e medresesë së Durrësit kanë dhënë përqasjen e tyre ndaj rëndësisë që kanë edukimi qytetar dhe karriera veçanërisht për brezin e ri. Orientimi drejt një karriere të suksesshme. Ka qenë kjo tema aktivitetit të zhvilluar në Qendrën Kulturore të Fëmijëve Durrës nga Medreseja Mustafa Varoshi. Qëllimi i këtij aktiviteti, sipas Nasuf Hoxhës, koordinator pranë këtij institucioni, është se këto vajzat duan t'i tregojnë të rinjve, moshatarëve të tyre, që me energji, besim dhe vullnet, çdo gjë mund të arrihet në këtë jetë. Qëllimi i këtij projekti është që vajzat e medreses, në përgjithësi ky brez, të edukohen me një kulturë të re, të jenë më të hapura ndaj shoqërisë, të jenë më të ndjeshme dhe më afër ndaj problemeve reale që hasen në shoqëri dhe nga ana tjetër të bëjnë një përpjekje nga ana tyre për të dhënë disa lloj propozimesh dhe idesh se si mund të zgjidhen këto lloj problemesh me të cilat has shoqëria. Projekti i këtij viti është përqendruar në aftësimin profesional. Dhe duke pas parasysh që një pjesë e mirë e të diplomuarë në për universitete nuk është se punësohet direkt në fushën e cilën ato kanë baruar studimet e tyre, është menduar që në vazhden edhe aftësimit me profesionet tjera, është menduar që këtë vit neve kemi projektin duke u fokusuar tek fotografia. Mesazhi që kanë përçuar këto vajza është se qytetaria nuk është diçka që ndodh vetë. Edukimi qytetar nuk është vetëm të mësojmë se si të jemi qytetar të mirë tani, por edhe se si të praktikojmë qytetarinë tonë dhe të jemi qytetar më të mirë në të ardhmen. Do t'ju njohim tashmë me sport. Titulli i kampionit në basketbol për femra i ka shkuar ekipit të Flamurtarit. Vajzat vlonjate në ndeshjen e luajtur në Pallatin e Sportit Ramazan Jala në Durrës kanë mundur ekipin e Apolonis duke fituar këtë titull për të tretën herë radhazi. Flamurtari shpallet kampion i Shqipërisë në basketbol për femra për këtë edicion sportiv. Vajzat vlonjate të drejtuara nga Viron Toska arritën të fitojnë 81-79 ndaj vajzave fjerake në ndeshjen e 5 finale të play-offit, ndeshje kjo e luajtur në Pallatin e Sportit Ramazan Njala të Durrësit. Për flamurtarin, ky është titulli i 19 i fituar në historinë e basketbollit të femrave në Shqipëri dhe i treti radhazi. Sa i përket kronikës e lojës, duhet thënë se u zhvillua e bukur dhe me mjaft rivalitet, me flamurtarin që ka qenë gjatë gjithë lojës në udhëheqje të rezultatit. Vajzat vlonjate e nisën vrullshëm këtë takim, duke treguar vlerat më të mira dhe një superioritet të dukshëm sidomos në periodën e parë, teksa e fituan bindshëm atë 23-14. Fjaraket e rritën ndjeshëm nivelin e lojës së tyre në periodën e dytë të ndeshjes, ndërsa vlonjatet e humbën disi ritmin e periodës së parë. Megjithatë, fraksioni parë i lojës u mbyll me fitoren e flamurtarit në shifrat 39-36. Apolonia përpiqet jo pak për të përmbysur shifrat në fraksionin e dytë të lojës, duke ju afruar me një pikë diferencë flamurtarit. Por vetëm kaq, pasi flamurtari fal cilësisë së grupit dhe eksperiencës, gjeti forca ta ruaj avantazhin deri në fund të takimit, duke mbyllur gjithçka në shifrat 81-79, duke çuar në këtë mënyrë titullin kampion sërish në Vlorë. Pas këtij suksesi të arritur, trajneri i flamurtarit Viron Toska u shpreh me nivelin e treguar skuadra e tij e meritoi plotësisht titullin kampion, ku i fituar doli jo vetëm flamurtari, por dhe basketbolli shqiptar i femrave në tërsi, teksa vlerësoi pozitivisht dhe kundështarin në këtë finale. Kjo tregon që ne ishim përgatitur për këtë ndeshje, sepse dinim që profesor Astit Greva kishte bërë një ekip shumë të mirë dhe unë në gjithë rastin ta falenderoj dhe ta uroj për atë ekip që ka bërë. Dhe ishte një finale vërtet dhe për mendimin tim këtu sot fitoi basketbolli, sepse u zhvillua vërtet një finale shumë e bukur, me emocione, ku flamurtari u dhoqi takimin gjatë gjithë ndeshjes dhe meritoi këtë titull kampion. Normale që Chelsea janë të gjitha vajzat e skuadrës, sepse të gjitha realizuan ato detyrat cilat ne kishim ngarkuar. E kishim studiuar Apollonin për lojën e tij që bënte dhe ne i ndryshuam në takim të gjitha variantet tona. Kuptohet që sot bëm më të mirë në këtë finale dhe fituam. Ndërkohë trajneri i Apolonis, Astrid Greva, u shpreh se ishte një finale e denjë për të dyja skuadrat, ku në fund flamurtari e meritoi këtë sukses.
Skuadra ime e humbi këtë finale, por me pak më shumë fat, edhe mund të ishim ne skuadra kampione, u shprendër të tjera trajneri Greva. Sigurisht një finale e humbur, por një finale e bukur. Skuadra soni duhet pak shansi me thënë në fund, mbase edhe mund ta kishim fituar. Por në përgjithësi loja që e mirë, kundërshtari pra Vlora tregoi vlera të mira gjatë gjithë kohës u hoqi. Po pa dhe momente që edhe ne mund ta ndryshoshim pak rezultatin, po gjë që psikologjike në fund të ndeshjes. Po ndikon sigurisht. Sigurisht ndikon. Po mund të them që në raste të tilla skuadra Vlorës është më me eksperiencë, ka lojtare të cilat kanë me përvojë mjaft, din ta menaxhojnë lojën. Nërsa do janë pak më të reja, nëzitohen, kështu që shkoj e haku këtë zoti. Edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Basketbolit, Avni Ponari, i pranishëm në Durrës për të ndjekur nga afër këtë finale, në një prononcim të tij për Adrianet u shpre. Ndeshja sotme tregoj që basketbolit për rritet, tregoj që ka një përpjekje të klubeve dhe ka një garë të forë sportive cila sa vjen dhe po kurorizohet. Tashmë ne jemi në prag të eliminatorëve të kampionatit evropian dhe ekipi i kombëtar i femrave do të jetë pjesëmarrës, pra në këtë pasti kampionatin kemi një garë shumë të fortë e cila do të kurorizohet natyrisht me përpjekjet dhe mundin e gjithë ekipeve. Ajo që do të thoja unë është që ndeshja sot më ishte pothuajse e barabartë dhe rezultati ishte i barabartë. Diferenca me një pikë tregoj që u zhvillua ndeshje shumë e konsoliduar, e do të thoja që në fund flamurtarja meritoi pasi fitoria ishte me ato. Ju uroj suksese flamurtarit, ju uroj suksese dhe ekipit të Fierit, i cili pavarësisht se stërvitet kudo dhe zhvillon finalet, do ishte shumë bukur sikur finalen ta zhvillonte në qytetin e tij, por e zhvilloi në qytetin e Durrësit, e cila ka ndodhur prej shumë vitesh, sepse kjo është edhe situata e terreneve sportive në Shqipëri. Dhe tashmë kemi edhe njëherë një kampionat të ri. Unë do të dëshiroja që kampionati ndoshta të fitohej nga ekipet tjera, sepse flamurtari tashmë ka për vitesh që është fituese. Megjithatë, ai e meritoi dhe i urojmë suksese në këtë kampionat. Për herë të parë, titullin kampion të Shqipërisë për femra, flamurtari fitonte në sezonin sportiv 1976-1977. Prej sezonit sportiv 2004-2005, flamurtari dominon plotësisht basketbolin e femrave në vendin tonë, ku vetëm në këtë periudhë kohore e ka fituar titullin kampion 10 herë radhazi, me një ndërprerje një vjeçare ku në sezonin 2011-2012 ishte Apolonia që me titullin e fituar ndërpret përkohësisht dominancën vlonjate në basketbolin shqiptar të femrave. Pas aksionit të energjisë elektrike dhe për ndërtimet paleje, qeveria ka nisur një tjetër aksion të paralajmëruar dhe më herët atë për cilësinë e naftës. Kryeministri Edi Rama në një konferencë për media tha se tani ka ardhur momenti për të kthyer sektorin e naftës në binarët e shtetit. Rama njoftoi se do të nisë operacioni në terren kundër mashtrimit të konsumatorëve për cilësinë e naftës. Do të kryhet një kontroll rigoroz i cilësisë së naftës që të jetë pikë për pikë ajo që shkruhet në letër, tha kryeministri Rama. Ky operacion vjen po ashtu me të njëjtën metodologji si operacioni i energjisë elektrike dhe si operacioni i ndalimit të uzurpimit dhe ndërtimit palishëm në territorin Republikës së Shqipërisë. Bazohet në eksperiencën e këtyre 18 muajve, bazohet në gjithë analizën e imët të bërë në sektor dhe bazohet dhe në një projekt shumë të qartë që nuk do të ndalet njësoj siç nuk janë ndalur dhe nuk do të ndalen as dy operacionet e mbarshme që përmenda. Nuk do të ndalet sepse betejë me grabicit e pasurisë tonë kombëtare dhe me mashtruesit që ushesin qytetarëve naftë të një cilësie të papranueshme duke u dëmtuar prej kaq shumë vitesh investimin e tyre në automjete është
një betejë jetike për ekonominë kombëtare dhe për ekonominë e familjeve tona, po është një betejë jetike edhe për cilësinë e mjedisit ku jetojmë. Kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha është shprehur i bindur se qytetarët më 21 qershor do t'i japin atë që meriton kësaj qeverie. Në fjalën e mbajtur në mbledhjen e grupit kuvendor të Partisë Demokratike, Basha tha se vota është instrumenti më i mirë për të ndryshuar vendin. Ka një dëshirë të madhe dhe një padurim të qytetarëve për të votuar. Qytetarët duan shpresë për të dalë nga kjo situatë, tha Basha në fjalën e tij. Ka një dëshirë të madhe, ka një padurim të qytetarëve për të votuar. Rrallë ka ndodhur në këto 24 vite të hapjes demokratike që fushatat kulmojnë akoma pa nisur. Që prezantimi kandidatëve të Partisë Demokratike dhe të opozitës të shndrohet në një vërshim dhe një marshim popullor të protestës kundër dyshes Rama Meta, në një manifestim popullor të shpresës të bashkimit pa dallime politike rreth kandidatëve tanë, rreth ofertës tonë. Pse ky padurim? Pse ky vërshim? Pse ky plebishit i përditshëm në qiell të hapur? Pse ky bashkim rreth opozitës dhe rreth kandidatëve të saj? Përgjigja nuk mund të jetë tjetër veç asaj që na pohojnë qytetarët në këto takime. Ju ka ardhur ku nuk mban më. Lakun fyt dhe thikan palc, këtu i ka katandisur qeverisja Rama Meta. Padurimi njerëzve për të votuar është padurimi për të dalë nga kjo gjendje. Është revolta kundër qeverisë, është shpresa për një të ardhme më të mirë, të re dhe të ndryshme nga e sotmja. Për gjatë dy viteve, qeveria ka bërë çfarë ka dashur me qytetarët, pa e pyetur, pa ju marrë mendim, pa ju dhënë shpjegime, pa ju kërkuar ndjesë për gënjeshtrat dhe mashtrimet elektorale. Për gjatë dy viteve, qeveria Rama Meta i ka dhunuar dhe poshtruar sistematikisht njerëzit, duke u hedhur në kurri si peshqesh të zi, varfrin, arrogancën dhe dhunën. Për gjatë dy viteve, qeveria Rama Meta ka patur në dorë edhe gurin, edhe arrën, kundër qytetarëve. Kjo është një historie dhimshme të cilën shumica dërmuese e shqiptarëve e kanë të shkruar në lëkurë. Por kjo histori nuk mund të vazhdoj pa fund. Asnjë qeveri nuk mund nxjerr nga skena qytetarët, asnjë qeveri nuk mund nxjerr nga loja demokracinë. Me 21 qershor e kanë radhën qytetarët. Me 21 qershor e kanë fjalën njerëzit. Qytetarët janë ndërgjegjësuar si asnjëherë tjetër se zgjedhjet janë ngjarje tyre, dita e tyre, mjeti i tyre, instrumenti i tyre për të ndryshuar gjendjen. Qytetarët janë ndërgjegjësuar si asnjëherë tjetër për fuqinë sovrane dhe pa çmim të votës lirë. Njerëzit mezi po presin të marrin hak. Të japim hakun, domethënë një mësim për të mbajtur mend qeverisë që i uli kokat prindërve para fëmijëve, që u dha rrugët e botës pas 25 viteve shqiptarëve. 21 qershori nuk është një ditë e zakonshme zgjedhjesh. 21 qershori është dita e gjykimit të madh të kësaj qeverie. E ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike ka vijuar edhe turin e tij të takimeve duke prezantuar kandidatët e opozitës për krerët e bashkive në Lushnjë, Kavaj, Rogozhin dhe Divjak. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha theksoi se vota e 21 qershorit është dhe duhet të jetë vota plebishitare ndarjes nga politika e lakut në fyt, ndërsa qytetarët përballen sot me sfidën e bukës së gojës dhe të vetmen shpresë kanë emigrimin. Kryeministri Turist brend nga njëri vend i botës në tjetrin, duke injoruar një popull të tërë të cilin e ka zhytur në varfëri dhe mirim, ka thënë Basha. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezantuar kandidatët për kryetar bashkije në Lushnjë, Kavaj, Rogozhin dhe Divjak, respektivisht Darien Gjindoli, Engjël Cara, Eqrem Deliu dhe Irakli Gorea. Kreu i Demokratëve theksoi se vota e 21 qershorit është dhe duhet të jetë vota plebishitare e ndarjes nga politika e lakut në fyt,
dhe politikës e gabuar që ka quar qytetarët në kufijtë e mbijetesës. Ndërsa qytetarët përballen sot me sfidën e bukës e gojës dhe të vetmen shpresë kanë emigrimin, kryeministri turist bredh nga njëri vend i botës në tjetrin, duke injoruar një popull të tërë të cilin e ka zhytur në varfëri dhe mjerim, tha Basha. Ne sot përballemi me qytetarët në Lushnjë dhe në gjithë Shqipërinë që nga mungesa shpresës kanë marrë rrugën e kurbetit. Qytetarët ikin nga varfëria, Edi Rama ikën sepse s'do të dëgjoj dhe s'do të shikoj dhe nuk janë djemë për problemet e qytetarëve. Le t'i japim fund të regjimit të shpirt. Asnjë mos qëndrojë në shtëpi, të gjithë bashkë, të djathtë e të majtë i themi jo sklavërisë së re. Nga Kavaja, kryetari i Partisë Demokratike theksoi se bashkimi i shqiptarëve do të ndalë të keqen dhe krimin, që ka deportuar deri tek nivelet më të larta të drejtimit të qeverisjes. Në shok dhe prek stagnacionin, ecin mbrapa, depresionin ekonomik, papunësin dhe vrasin e shpresës që janë gjëmat e mëdha të rilindjes se Ilir Betës, Edi Ramës dhe Ervin alias Elvis Rofi. Me 21 qershor, është ora juaj, forca juaj është e papërballueshme nga çdo oligark. Në Rrogozhin, qytetarët i shprehen Bashës revoltën e tyre për prishjen e ndërtimeve pas një paralajmërim dhe pas një kompensim. Basha theksoi se qytetarët kanë sot një qeveri që kujdeset për të zbrazur xhepat e qytetarëve dhe mbushur xhepat e saj. Këto 2 vite, asnjë vend i ri pune nuk është hapur. Përkundazi, mira vende pune janë mbyllur për shkak politikës taksave të larta, të arbitraritetit dhe të arrogancës qeverisë. Ndërkohë që qeveria bën goditje selektive, sheshon dhe godet objektet, banesat, bizneset e të pamundurve, sarajet e klientëve dhe miqve të tyre edhe në shtatë, në Rrogozhin, në Kavaj. Çdo qytetar, theksoi kryetari i Partisë Demokratike, i majtë i djathtë, është sot i zhgënjur dhe i mashtruar nga kjo qeveri. U mori votën me premtime të mëdha, por sot i vetmi rezultat është Eksodi. Le të pyesim këta votues të 23 qershorit, të cilët janë sot dy fish për të zhgënjur se votuesit tanë. A kanë të ardhura më shumë sot se 2 vite më parë? Apo prodhojnë, apo shesin më shumë dhe më mirë se 2 vite më parë? Përgjigja që ju jepni sot këtu është përgjigja që dëgjojmë në çdo shesh. Është përgjigja e mjerimit paskaj që ka sjell politika e të shtuar. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Salim Kosova është të takuar dhe ka bashkëbiseduar me gratë të profesioneve të ndryshme në kryeqytet. Kandidati demokratë vlersoi si arritje ndryshimin ligjor, duke bërë të mundur që në gjysmën e tyre listat e kandidatëve për këshillat bashkiak të jenë të përbëra nga gratë. Kosova shtoi se është duke punuar për një program të detajuar, të saktë dhe efikas për qeverisjen e qytetit që të jetë realisht i zbatueshëm dhe i prekshëm nga të gjithë. Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar bashkije në Tiranë, Halim Kosova, është takuar dhe ka bashkëbiseduar me gratë të profesioneve të ndryshme në kryeqytet. Kosova, që në fillim e vlersoi si arritje ndryshimin ligjor që bën të mundur që listat e këshillit bashkiak të jenë të përbëra në gjysmën e tyre nga gratë. Ai theksoi se i ka ide të qarta se si të ndihmojnë në ndërtimin e një sistemi i cili do ta ruajë shëndetin e gruas, sepse të gjithë pjesëtarët e familjes janë të rëndësishëm, por nëna është ajo që i mbledh të gjithë rreth vetes. Dhe nëna është ajo që i jep drejtimin e duhur familjes. Kandidati demokrat siguroi se nisur nga përvoja e tij, do të bëjë gjithçka për të promovuar gratë në përgjegjësi dhe detyra, pasi ato dinë të drejtojnë me sukses dhe efikasitet. Isha pjesë e votimit që 50%, pse jo dhe të këshillave bashkiak, të jenë femra, sepse në fund fundit janë femrat që edhe gratë dhe vajzat, ato që kanë peshën kryesore të familjeve, dhe janë ato që mendojnë ditë e natë bëjnë më të mirë për fëmijët e tyre. I kam të gjitha idetë e qarta se si mund të ndihmojmë në ndërtimin e një sistemi i cili do të arrujë shëndetin, sepse të gjithë pjesëtarët e familjes janë të rëndësishëm, por nëna është ajo që i mbledh të gjithë rreth vetes dhe nëna është ajo që i jep drejtimin e duhur familjes. Ashtu sikurse gjatë gjithë jetës time, përbri suksesi tim, ju kam pas ju, grave, vajzave, në sektorin që kam punu, pse jo mos ta vazhdoj këtë eksperiencë mirë edhe nesër në bashki, që t'ju kem juve për krah, për të drejtu sektor që kanë shumë nevojë dhe për zëmërgjërsin, dashurin,
njerëzillokun. Njëkohësisht, kandidati demokrat për kryebashkiak në kryeqytet ka dëgjuar edhe shqetësime dhe kërkesat e grave. Jam e larguar nga puna, nga zyrat e punës, nga ministri Erjon Veli. Doja të dija si do veproni ju me administratën. Drejtësia ose vënja në vend të asaj që nuk shkon, ose dhënja e hakut çdo njeriu, ky do të jetë ka qenë dhe është prioriteti im. Halim Kosova ka shpjeguar gjithashtu se po punohet për një program të detajuar, të sakt dhe efikas për qeverisin e qytetit, që të jetë i zbatueshëm dhe të ndihmojë ata në çdo fushë të jetës së tyre. Juve personalisht ju kanë bërë jetën time? Nuk keni shpëtuar dikur nga një lindje e vështirë? Nuk keni shpëtuar jetën dikur nga një lindje e vështirë? Ju kanë bërë jetën time? Kam një dyqan të vogël, jam piktore dhe stiliste. Dua nga bashkia të ndihmoj gratë në biznes. Në çdo qytet, në qoftë se kryetari i bashkisë apo i qytetit nuk ndihmon biznesin e vogël dhe të mesëm, i cili përfaqëson pjesën më të madhe të biznesit të qytetit, i ka bëjë dëm shumë të madh qytetit vetë. Kemi disa plane konkrete që dita ditës po afrohet periudha kur ne do t'i çfalosim, dhe pse jo, prap presim sugjerime të vlefshme. Në atë moment nuk ose gjërat vullosen edhe nuk ndryshojnë. Do në jemi të gatshëm të marrim mendime nga stresat të ndryshme, në mënyrë që ato të bëjmë pjesë e programit tonë të nesëm. Program që tjetë realist, i zbatushëm, i aplikushëm dhe i prekshëm nga të gjithë. Dhe që gjërat që do vendosim të mos ngelin letër, po të kenë një impakt direkt të kjo. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Kandidati i Partisë Demokratike në bashkinë e Sarandës, Kreshnik Bozho, ka nisur fushatën elektorale duke zgjedhur që takimin e tij të parë ta zhvilloj me përfaqësuesit e medjave. Në këtë mënyrë, kandidati demokrat ka shpalosur edhe idetë e tij të para për ofertën e re që ai dhe koalicioni drejtuar nga Partia Demokratike do t'u ofrojnë qytetarëve atje. Kandidati për kryetar të bashkisë Sarandës, zoti Kreshnik Bozho, zhvilloi takimin e parë të tij me grupet e interesit, pikërisht me përfaqësuesit e medias. Bozho i njohë gazetarët me programin e tij për bashkinë Sarandës duke u ndalur në pjesët specifike të tij. Në ato që Bozho i quen problemet të përditshme të qytetarëve, por edhe çështje që shqetësojnë prej vitesh qytetin si zhvillimi urbanistik. Unë që nga fitare sotëshme do të nisë një tur takimesh me grupet e interesit, me target grup që i kam përcaktuar paka shumë tek 20 të fushave të ndryshme, si që është ndërtimi apo operatorët turistik, apo peshkatarët, apo fermerët, e tjere e tjere shumë, dhe mendova që takim në parë do me të në tanisi janë me media, të cilat do t'i doja shumë dhe do njoftojmë në vimësi që t'jenë bashkë uthuse me mua, në të fushat elektorale, në këtë komunikim një fanyre elektoral, dhe të më përcjellin mendimet e tyre, po dhe unë t'i them ato gjëra që unë mendojt në më dhe që të bëj gjatë kësaj fushate, por më kryesori ato që duhet të bëjmë pas 21 qershorit. Kandidati Bozho mirëpriti pyetjet dhe sugjerimet e përfaqësuesve të medias, të cilët prekën të gjitha fushat për më të mirën e komunitetit, si përcjellës të zërit të tyre. Në qytetin e Burrelit, avokati popullit ka zhvilluar një seminar trajnimi për punonjësit e njësive të qeverisjes vendore të gjithë zonës së Matit, ku në thelb ishin përpjekjet për të njohur dhe respektuar të drejtat e njeriut. Në mjaft raste, ankesat dhe problemet që qytetarët paraqesin për bën pjesë të drejtave të tyre themelore dhe përfaqësuesit e institucioneve vendore duhet të njohin kuadrin ligjor në fuqi që në asnjë rast ato të drejta të mos shkelen. Në kuadër të projektit mbështetja e Danimarkës për avokatin e popullit shqiptar, më pranë komuniteteve lokale, shoqërisë civile dhe medias, institucioni avokatit të popullit nëpërmjet shoqatës e komunave të Shqipërisë zhvilloi një trajnim me përfaqësues të qeverisjes vendore.
Trajnimi u fokusua në çështjet e të drejtave të njeriut, si e drejta për arsimim, e drejta e pronësisë, për ndihmë ekonomike, e drejta mjedisore, e drejta për informim, mbrojtje e konsumatorit dhe grupeve të marginalizuara. Po ideja ka qenë që të zhvillojmë një kurikul trajnimi në mënyrë që stafet lokale të njësie vendore të trajnohen lidhur me mbrojtjen e drejtave të njeriut në procesin e punës tyre, punës ditore, kur përballen me çështje të ndryshme. Kanë qenë rreth 18 trajnime, ky është trajnimi para fundit, nesër është një i fundit në Dibër. Trajnime që kanë ecur mjaft mirë, janë shkëmbyer ide për disa tema kryesore, të cilat do të flasë Agroni dhe Aida më vonë, që janë pikante për veprimtarinë e pushtetit vendor. Pjesëmarrës në këtë trajnim ishin përvajtues të institucioneve në nivel lokal, këshillave të qarqeve, si dhe punonjës të bashkive dhe komunave në rrethin e Matit. Trajnimi synon të kontriboj në forcimin e njohurive në fushat të ndryshme të të drejtave të njeriut në përputhje me nevojat dhe objektivat e administratës vendore. Pranë Spitalit Rajonal të Lezhës është shtuar numri fëmijëve të cilët paraqesin shqetësime nga virozat e stinës. Luhatjet e shpeshta të temperaturave dhe ardhja e virozave të reja kanë sjellë shtimin e numrit të vizitave ku komplikacionet kryesore kanë të bëjnë me aparatin tretës. Me këtë rast mjekët bëjnë thirrje që prindrit të tregojnë të kujdesshëm me fëmijët e vegjël, duke evituar mjediset e mbyllura dhe veçanërisht të djersitjen e tyre nga temperaturat që ngrihen dhe ulen në mënyrë të menjëhershme. Ditët e fundit në Lezhë po qarkullon një virus i cili po prek më së shumti moshat pediatrike nga 4 deri në 10 vjeç. Ky virus shfaq probleme të aparatit tretës duke sjell temperaturë të lartë dhe të vjella tek fëmijët. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga mjeku pediatër Mark Marku, sipas të cilit javën e fundit ka patur një rritje të ndjeshme të sëmundshmërisë. Aktualisht kemi një javë që kemi ka filluar një shtim i rasteve me sëmundshmërinë e fëmijëve veçanërisht nga mosha 0 deri në 10 vjeç. Ne këtë javën e fundit kemi patur shtim të rasteve veçanërisht për smundjet e aparatit të frymarrës dhe kryesisht në vend dytë vijnë smundjet e aparatit tretës, do thotë bart, të vjella, temperaturë lartë. Ai sqaroi më tej disa nga shkaqet që kanë ndikuar në rritjen e rasteve në repartin e pediatrisë. Mendojmë se janë dy shkaqe kryesore, së pari është një virus i cili ka ardhur nga jashtë dhe ky virus ka ardhur nga Italia, i cili ka tendencë për të shtuar veçanërisht në fëmijët e moshës 0 deri në 8 vjeç, duke dhënë temperaturë bardhë, vjella dhe mjekoke. Së dyti, ndryshimi i menjëhershëm dhe i vazhdueshëm i klimës, veçanërisht i temperaturave, ka ndikuar negativisht edhe të fëmijët, ka ndikuar edhe në shtimin e tyre rasteve. Mjeku pediatër dha edhe një apel për prindërit që të jenë të kujdesshëm gjatë kësaj kohe, kur ka luhatje të temperaturave. Sipas tij, aktualisht në repartin e pediatrisë janë të shtruar 25 fëmijë nga 27 që janë kapacitetet, ndërsa mbi 30 të tjerë marrin mjekimin ditor në urgjencën e pediatrisë në Spitalin Rajonal të Lezhës. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Një nga zërat më të veçantë të muzikës së lehtë italiane ka manitur artdashësit në skenën e teatrit Forma të qytetit të Barit. Roberto Vecchioni, ndonë se tashmë në moshën 70 vjeçare, ndihet më i ri se kur dhe vazhdon të qëndroj në skenë duke dhuruar ende emocione shumë të forta. Zëri i tij dhe lloji i veçantë i muzikës që ai kompozon vazhdojnë të mahnisin spektatorët kudo ku ai shkon dhe jep koncerte. Ai është Roberto Vecchioni. Sot, ndonse në moshën 70 vjeçare, ai nuk i ndahet skenës, nuk ndahet dot nga publiku i tij aq i dashur për të. Në qytetin e Barit, në skenën e teatrit Forma, ai la të gjithë pa frymë. Këngë dhe recitim. Muzika dhe këngët e tij ndërthuren me tregime, po nga ai vetë dhe i gjithë koncerti përshkohet nga një mesazh i cili e mban lidhur shikuesin deri në fund. Kjo është e veçantë e tij, është çelësi i suksesit të tij. Roberto Vecchioni e ka nisur karrierën e tij në vitet 60, duke kompozuar këngë për të tilla diva të muzikës së lehtë italiane, si Ornella Vanoni, Patti Pravo dhe Anna Oxa. Ndërkohë në vitin 1971, ai nxjerr albumin e tij të parë e nuk ndalet më. Në vitin 2011 ishte ai fituesi i festivalit të San Remos. Por për Vecchionin, një gjë është e sigurt.
ai nuk do të mund të largohet nga skena. Përsa kohë, publiku e bën atë që të mallëngjehet, ai do të vazhdojë të ofrojë emocione të forta. Greqia do t'u paraqesë së kreditorëve një projekt ligj të ri për reformat, një përpjekje kjo për të treguar se vendi po angazhohet seriozisht për të siguruar këstin e radhës së asistencës financiare. Në muajin maj, Athina duhet të shlyejë më shumë se 1 miliard euro Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe drafti do të përshpejtonte kështu negociatat për një marrëveshje me partnerët për të shmangur falimentimin. Në mënyrë që Greqia të siguroj një tjetër këst ndime, ajo do të paraqes kreditorve projekt ligjin për reformat. Athina duhet i shlye 1.1 miliard euro Fondit Monetar Ndërkombëtar në muajin maj dhe drafti do të përshpejton të kështu negociatat për një marveshje me partnerët për të shmangur në këtë mënyrë falimentimin. Projekt ligji, cili pritet të diskutohet në parlament, përfshin reformat në administratën publike dhe taksat, taks për të drejtat e transmetimeve televizive dhe për reklama televizive. Po kështu, turistët në ishujt grek do të përdorin karta krediti për transakcioni më shumë se 70.000 euro në përpjekje për të shmangur evazionin fiskal. E ndërka që mos marveshje ka pasur për çështje madhore si reforma e pensioneve dhe e tregut të punës. Zëvëndës Ministri Grek i Punës tha se qeveria synon një marveshje pozitive, por duke respektuar programin e saj që pas ardhjes në pushtet, çka do të thotë se nuk do të pranoj kërkesa për shkurtime të mëtejshme të pensioneve dhe pagave. Projekt ligji do të debatohet në qeveri dhe më pas në parlament. E ndërkash, parlamenti miratoi me shumicë votash projekt ligjin për rihapjen e radio-televizionit grek RT, i cili ishte mbyllur gati 2 vjet më parë si pjesë e masave shtrënguese. 1500 punonjës do të rikthehen në punë nga 2700 që ishin të punësuar më parë në atë televizion. Vdekja e 25-vjeçarit me ngjyrë si shkak i dhunës policore ka zgjeruar hartën e protestave në Shtetet e Bashkuara. Në shumë qytete, njerëzit kanë demonstruar duke kërkuar ndërmarrjen e masave të nevojshme që raste të tilla të mos përsëriten. Ndërkohë në Baltimore, protestuesit vazhdojnë të kërkojnë një përgjigje mbi atë që ndodhi me të riun 25-vjeçar teksa ishte në gjendje arresti. Qytetet të ndryshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë përfshirë në protesta pas Baltimorës. Kjo e fundit ndodhet në shtet rrethim si pasojë dhunës disa ditore pas vdekjes së 25-vjeçarit me ngjyrë Freddie Gray. Mira njerëz marshuan kundër dhunës policore në New York, Manhattan, Washington, Boston dhe Minneapolis. Qëllimi kryesor i marshimit në të gjitha qytetet është rritja e racizmit, përdorimi i forcës nga trupat policore kundër popullsisë me ngjyrë dhe vrasjet e të rinjve të parë matosur kohëve të fundit, ngjarje të ndodhura në Cleveland, Ferguson, Missouri, New York dhe vende të tjera vitin e kaluar. E ndërkaq, policia në New York arrestoi mbi 60 protestues në Union Square, teksa këta të fundit u përpoqën që të kalojnë barrierat e policisë për të marshuar në rrugët e tjera të qytetit. Kurse në Baltimore situata është më e qetë pas dhunës më të rëndë në dekada dhe pas vendosjes së qindra policëve nëpër rrugë. Unë e kuptoj zemërimin e tyre, është njësoj si presioni që përfshin një popull të shtypur, ngjan me një tenxhere me presion, dhe kur ky presion i akumuluar shpërthen është si një bombë pa kontrollueshme. Është shprehur Natasha Dog, protestuese në New York. Në vend që të merremi me thelbin e problemit, ne tashmë e kemi humbur atë, duke u fokusuar tek dhuna dhe trazirat. Dikush ka vdekur dhe dikush është vrarë. Unë mendoj se duhet të fillojmë t'i kushtojmë vëmendje ruajtjes së jetës dhe jo ruajtjes së ndërtesave, thot një tjetër protestues. Në Baltimore, protestuesit kërkojnë përgjigje në lidhje me fatin e Freddie Gray, i cili humbi jetën si pasojë dëmtimit të shtyllës kurrizore, teksa ishte nën arrest. Guvernatori republikan Larry Hogan tha se protestuesit duhet të respektojnë shtetërrethimin dhe se nuk do të tolerohet më asnjë akt dhune nga ana e qytetarëve. 20 ndërtesa dhe 10 makina u dogjën në Baltimore të hënën gjatë protestave. Gray u arrestua më datën 12 prill në një zonë të njohur për nivelin e krimit me një thikë në dorë. Ai vdish një javë më vonë. Departamenti Amerikan i Drejtësisë po kryen një hetim të veçantë në lidhje me shkeljet e mundshme të drejtave civile në rastin e vdekjes së Gray. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.